Në Itali e ka filluar me dëshirën për të jetuar çdo moment mbi det. Ajo tashmë është një marinare femër e mirëfillt, vetëm fal përkushtimit që ka ndaj sportit të velave. E quajnë Anna Nina. Ka lindur në një qytet bregdetar si Dursi dhe lidhja me detin ka qenë më shumë se sa fizike. Deri në moshën 18 vjeçare, nuk e kishte menduar se do t'i përkushtoje asaj hapësire ujore, por kur kaloi për në Itali, diçka ndryshoi. Ana, përshëndetje dhe mirë se erdhe në emisionin tonë. Përshëndetje. Do të flasim sot për diçka shumë të bukur, me atë se çfarë ka të bëjë jeta jote dhe dëshirat e tua dhe pasionet e tua, cilat u realizuan një ditë. Por le të nisim duke treguar për gjithë teleshikuesit se si lindi kontakti i parë juaj me sportin e velave, një sport kaq i veçantë. Po, patjetër. Sporti i velave për prezantimin hyrja ime e parë në sport ndodhi në vitin 1997, kur unë emigrova nga Shqipëria. Dhe rastësisht ndonja në Gjenova, aty ku rastë në kontakt me jotë klab italian. Unë bajta për të ndjeku një garë, për të ndimuar, aty pas barka me vela, aty filloa për të qa është vela, qa në barka me vela, ku më thanë, për ditur qa është vela, hajde me ne dhe bë vela. Edhe nga një aktivitet në tjetër, në për vite, fillova dola 99 me vela për e të parë, më përqeu shumë, me një barkë të tokës, 1114-ës, transferimentin e pare kam bërë në 2002-shin, nga Gjenova në Italinë në Francë. Në 2002-shin fillova të transferimentin, më bëtë mësoj më shumë, më përqevu, dëshira ime ishte edhe një ndër, pse jo dhe në Shqipëri, shumë vita më të parë. Tërë kur, pasaj vendosa, pse jo në Shqipëri, atë që ata në merë, ikë mëso, që të dish edhe këtheu. E kjo deshën shumë vite, normalisht, se nuk është dhe sport i lehtë, në vërtetë, do të mësosh navigacionin, lundrimet, transferimentet, garat, ekipazhi, jetë të ndryshe, këto. Edhe... I bëra... Vas transferimentet të ktheva, vendosa të marrë patente nautike. Një histori thjesht e mija kuriositetit tim për të ditur diçka, se nga shkolla aty 6 muaj. Mbas patentës, pata fatin, edhe që më ka marrë telefon Giovanni Soldini, në basë në Shqipëri nuk njëhet Giovanni Soldini, po është një nga velistët shumë të njohur në Itali dhe internacional, edhe më mori në telefon duke më thënë, Ana Nina, do vishë në mua se kam nevoj për një këpa, i kështë të nga jo të klab italiano, kemi këtë vajzën që shuritur në shqiptare dhe dhe të bëj navigacion. Edhe kam ikur 6 muaj për ertë parë 6 muaj, kam zbritë në tokë mas 6 muaj, ok, zbret 2 sekonda për të bërë furnizime, por e para 6 muaj dhe me Vittorio Malingrin, që është ofta këti ti, një tjetër u i këdeti andej, shumë një orë internacionalisht, a i ka bërë vënd e Globë që është dhe garat të tjera, tani ka fillë një rekord me një barkë 6 meter të projektuar nga i dhe ka bërë Atlantikun, ka kaluar Atlantikun vetëm, që që edhe më kam mësuar, edhe aty kisha folur me ata, vazhdo për para, më thanë, se je re, bëje, se shumë bukur, edhe përso gjithë dhe do ndimoj, do të dhime dhe do të themë vizit. Nga një vit, kaloj të tjetër, fillova garat, në 2006 në prapë në Napoli, barkat e epokës, 2007 në gjithë në Sardinja, Korsika, në Francë, në Spanjë, në Valencia. Kam parë të klavitarin Luna Rosa, që është patroni Luna Rosa, që është ka marrë pjesë në Copa Amerikës. Dhe shumë eventet të tjera, shumë gara. Ere dita ka se në 2007, në bas viteve të mija me punën time, së marinare, transferimente, nga një vënd një tjetër gjithmonë me detë, u këtheva në Shqipëri, herëna në 2007, fillova duke kujtur qarë duhet bëj, kisha një projekt 3 barka që i po ndërtoja, pasaj ndërtova barka në 2008, nëse u këtheva prap, ndërtova 9 muaj dimri. Në barë e punë kanë tjerë, weekend, gjdo weekend, punoja barkat me një zotri, një mjeshtër drumi, të dy bashkë, edhe i sola barkat në 2009, aty ku bë dhe eventi parë në Golem,
Dhe më pas u themelua dhe jetë Club në Albania. Ti e kujtoni eksperiencën e ndenjur 6 muaj për herë të parë mbi detin, e shkëputur nga toka, siç e thatë ju tërësisht, po si e kujtoni atë si eksperiencë të parë? 6 muajt e parë kanë qenë shumë të rëndësishëm, se unë aty po mësoja, okay, shkolla mm-hmm. të jepë idejnë, teorinë, çfarë bëhet, po mua më kishin thënë në Gjenovë aty atë klubit ajo, më thënë, po pse ti po merë patentën, s'është nevojë të shkosh në det me patentë, po. Ti marinare bëhesh me eksperiencën në det. Unë i thash, dua të di diçka, thjesht jam kurioze, mm-hmm. edhe po i marrë thjesht për këtë, dhe po mëjtë, 6 muajt e parë në det që kam bërë unë, ka qenë çdo gjë mësim, si të hypësh për shkak në direkt, me si të sigurimin, njëjet, velat, të gjitha termet, t'i bësh në praktik, dhe isha shumë e zënë. Nga një vënd në tjetër kemi bërë 10 milja, një diçka të ti shumë milja, mm-hmm. dhe shumë vënd e kam parë që në 6 mujërshin e pare, kur jam këthyrë në tokë, në kam qenë që thonë në barë, më lëviste toka. Aja që uët i Malditeta? Po, Marje Mëndë. Marje Mëndë, për që është smundja detit, Zë detit e zënja tokës, unë rria e ullur, edhe qëto gjë më lëviste, javën e parë. Javën e parë. E më thamë, mos është normale, se në basë shumë mua është në detë, se mos mm-hmm. kur jetë me barka shumë të vogla, mm-hmm. se ne rrimi mullur edhe këmbët ishin në detë. Edhe atyre, pasa herët e tjera, është një ditë, dy ditë, po është kjo është zënja e tokës, se mm-hmm. nuk e dija. Edhe kaloj pasaj. Sot, ajo ka ardhur në Durrës me një mision të caktuar, të hap një shkollë për vela dhe ta kthej atë në një sport për të gjithë të apasionuarit. Ana me shoqatën e saj ka përgatitur një vajzë 12 vjeçare, e cila ka përfaqësuar Shqipërinë për herë të parë në kampionatin ballkanik që u mbajt në Turqi. Do më tregosh pak për garën e parë ku ti more pjesë, si ti u ndjeve aty mes atyre konkurrentëve të tjerë? Në garën e parë isha në Serbi. Aty ishin rreth 70-80 fitë të tjerë, pushatar. Mm-hmm. Më mirë sa ata nuk isha, sa ato kanë shumë vjetë që këmeren me trejnim. Mm-hmm. Për mua ishte hera parë. Gjithësësi e fundit nuk dola, dhash maksimumin tim. Në gajtë të tjera që të zhvillohen, në vitet e ardhshme, shpresoj që do t'jem më mirë. Mm-hmm. Të jesh një marinare femër në Hamendsin ton, do t'a përkuvizoni si profesion të për të vështirë, por për anën, kështë profesioni më i bukur në botë, pasi vetëm të falë kënaqësi dhe emocione pa fund. Do të më tregoje se çfar kujton nga eksperiencat e tua, një eksperiencë të vështirë ku një furtunë ose furtuna e parë, që ti ke përjetuar mes të detit dhe ishe vetëm ti edhe që duhet t'jepje zgjidhje situatës. Furtuna e parë po, ka qenë shumë e bukur, një eksperiencë shumë e... Mua më pëlqeu shumë, sinqerisht, se ishte si... Kisha parë furtunën unë të vërtet në filma. Edhe si që kemi parë gjithë. E kam parë në filma, edhe kam parë një backstage të Master e Commander, kam parë backstage-in, edhe shikoja njerëz që hidhin kova me ujë, njerëzve, nuk kuptoja këtë pse kovat me ujë. Edhe kovat me ujë unë e kuptova pastaj, kur isha vetë në furtunë, se të vinë vetë, deti të vinë si kur të hedhin një njëri të merë me kova. Këtore, aty unë qeshë, sinqerisht. Pasaj, barka është dhe siguruar, ka pasajt me lëkur për rufet, se rufet bini shumë afër, mm-hmm. nuk shikoj shumë larkësirë. Ishim tre veta, si ekipazh, a ditë që në ndodhë, ishë barka mm-hmm. 21 metra. Po unë isha shumë e gëzuar, nuk e di, më ka pëlqyer shumë, se të zbulova këtë sekretin e këtyre kovave, mm-hmm. këtore. Mund qeshja, ka me që me siguri, normalë ne jemi lidur, se ishte shumë dalg, rufe, shi, brez, të tëra, bashk, mjergo, nuk shie asgjë. Po, eksperiencë shumë e bukur. Shumë. Por, nga vëndet që ti ke shkuar dhe ke vizituar, cili për i tërë ka qënë vëndemi i largët e që te këtu ka lënë për shtypjen më të madhe, kur ke shënë? Për shtypje më kanë shumë vëndet, që se të tëra vëndet që kanë parë, më kanë për shtypje në shtu që të fogur që takim e kultura të njerëzve, të shekë si janë shumë ishujt. Po rruga me gjatë, gara më vëndi me gjatë që kanë qënë në Seychelles, në oqanin Indian, mm-hmm. ku bëra Seychelles regata 2010. Shumë bukur, në dy javë rrët gjithë ishujve Seychelles janë një ishujt më të bukurat botës, mm-hmm. që njëherë duhet, ja vlenë të shikosh. Dhe pata rastin shkoj aty edhe duke bërë gara me vela, ashtu që ka qenë shumë eksperiencë. Mhm. Ju jeni për momentin në Shqipëri e vetmja femër marinare, le të themi?
Për atë sa di un po. Nuk ta them 100%. Sepse nuk e kemi sigurt. Deri në 2007 që kam ardhur, nuk kam në kontakt me një vajzë marinare që të ketë bërë gara. Atje ku jam unë nuk ka vajza tjera shqiptare. Kështu që nuk besa. Se grupi ai është një ne takohemi një herë në vit të gjithë bashkë gjithë marinare. Duhet ta provosh velën që të. Duhet të jesh atje në ditë qetësia në det me erë, edhe asgjë tjetër është diçka që Unë dua të prek diçka tjetër, sepse ju më thatë pak më parë në bisedën që po bënim, se juve që e vogël, në imo shumë vogël, së bashku me babajnë tuaj, keni qënë në detë, keni përjetuar emocionet e para. Ndoshta kjo ka qënë dhe a i fati që ju ka përcaktuar që juve do t'jeni pjesë të detit përderi sa ju po përbush në një mision, letë themi, që të kryoni diçka. Kjo ka qënë rastësi, Linda në detë, bëjë babajnë kishtë pason peshkimin, babajnë, më kamare të vogël. Kemi përshkuar dhe bashkë, kemi dilim dhe me gomone, atyre me ato rotat e kamionave në që përse në bërëmë, që iknim, përshkonim bashkë, më kam suar notin babaj, muri janë dhe 3 muaj, edhe janë dhe i vajta nga porti Durësit që jam rritur në për bashkë me babin edhe me kushurin të mi që punojnë në port me gjazalarët në port gjithmonë. Unë në Gjenova përfundoj në port në Gjenova, si ishte një faqëm. Nëse një ditë do të kërkoni, të jetonit në një, në detë ose në Tokio, këtë do të gjenit, përfundimin? Qytetë të bregjetarë, pa tjetër. Pa tjetër. Qytë të mere me vilave të bëherin, pa tjetër. Dhe në fund të kësaj bisedit do dojat me të regojë se si do të apërcaktuje detin, qëfar është deti për ty, qëfar është deti për Ana? Deti për mua është njëria imë. E kishte para lajmëruar të atin, që kur të mbushte 18 vjeç, do të largohej nga Shqipëria. Dhe kështu bëri, sa po mbushi moshën madhore, u nis për Itali duke marrë me vete një valixhe me ëndra. La pas familjen dhe qytetin e saj të lindjes me shpresën se një ditë do të bënte atë që ëndërronte, të jetonte në det më shumë se sa në tokë. Sot ajo vërtet gjendet midis ujit dhe tokës, një kombinim që e bën të ndihet e realizuar. Quanti baci vicino al mare.